Allah është left hoqë, pyetja radhës. Selam aleikum hoqë, kam një pyetje. Sot ka shumë lypsa që kërkojnë para, por disa prej tyre i përdoren për narkotik apo gjëra të këqija. Ndërkohë na e dim hadithin që lypsin nuk duhet ta kthejmë mbrapa. Si duhet veprojmë në këtë rast që edhe ta zbatojmë fenë, por edhe të mos i ndemojmë në haram? Allahu ju nderoj. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nuk ka ndonjë hadith që pejgamberi sa na ka urdhëruar mos me kthej lypsin mbrapa. S'ka. E këtën ropa dhe kur që kërkuna. Hadithet të gjitha që ka në orë, është mos me e nënshmu lypsin, mos me shabë, mos me ofendu. Po nuk e kem detyra me dhonë lypsave, se njeri lyp, dhe s'kelat detyra me dhonë heq. Por, sjellja me ata du të më konë korrekte. Aja që ka në hadith, nëse ki mundësi me ndihmu, e më ndihmoj. Ata kjo e vullnetare. Nëse s'ki mundësi me ndihmu, të pak të në bënd doa për të, thuj, Allahu inshallah tjenë, që kaqë, që kjo të më konë si dhe besimtarëve. Normal, me një vend musliman në të cilën njifen njerëzit për praktikimin e fesë. Në vendet të tjera, lypsave në rrugë nuk duk me dhonë heq. Kërkona heq, zero. Kush do që lyp në rrugë, mos jep një heq kur. Se asë nuk ka sevo, asë nuk jetë të ndimu fukara, asë jetë të vokë kur gjë heq, veç jetë të që pare përshtë. Muslimanët e kanë për detyrë me i identifikue fukarot e vetë. Kur i identifikojnë fukarot e vetë, të bojnë edhe i njëmojnë fukarot që e din. Këtë katunin asë më din që është fukarot, e për katunin tonë shka lypë në Prizren atje. Edhe kjo, unë e di me njerëz. Pse shka me lypë atje? Se që se din halë ki kusho kë. Pse s'vjen me lypë kë në katun tonë? Se na dina kusho kë. Nëse në vëmëri vend banim ka fukara, duhet me u interesu muslimant ati veni edhe me ndihmu. Kurse fukara i thuhet ati që si ka selet e domosdoshme, kjo fukara. Nuk është fukara nëse është në bytja ka iPhone-in 16-17, nuk e të fortë për një fukara. Fukara është ai që s'ka elementare, buk s'ka me amër, tesha s'ka me vesh, edhe s'ka kurri, s'ka jashtë është, kjo është fukara. Edhe nëse ka t'il, po të ketë t'il, musliman e identifikojnë ato dhe kjo është e ditshme. Masanena, edhe venet ku jetojnë, sistemet që i gjykojnë ato vene, i kanë linjat e veta, që i o pendim sociale, shoqata monetare, gjitha shkojnë me regjistra, në cilën shoqat ti me ndima, i hësë më kërkon, pa të këty s'pët një kërkon si fukara. Shkone atje të mirëqenja sociale shka është ta, mërë aty t'i shka, ju s'marë, këtu një ta din që e fukara, kërkon që din kjo, dore në lypë. Ose në një gjurmim punim në Angli që e kom lezuar së fundmi, një lyps mrena vitit i fiton 130.000 pound. Që pound i Anglisë është majnor se sa euro e jonja, moneda që përdoret këtu, që i bjen për një vjet i fiton për avërsisht 150.000 euro. A shafokaro jetë tja aj, s'o problemi me ditë me kuptuar. Se këto nuk jemi të folë për fukara. Këtu jemi të folë ose për grupe kriminale që i shfrytëzojnë fëmijët e komuniteteve tjera që si me lyp, ose jemi të folë për ata të lypin, por nëpërmjet lypjes fitojnë ma shumë se sa një punëtor që punon fizikisht. Se kush do për neve me shku me punu fizikisht, 30-40 euro s'na pagun, kush me shumë. Ajë 30-40 euro i fiton dilin drejt. 20 cent aty, 50 aty, 1 euro dikush, 2 euro dikush. Për ta, kërkojna që lyp mos jepni. Por, nuk lejohet mos jep keq më kërkon. Nëse lyp, thuj Allah të dhasht. Që kaq? Nëse lyp, Allah të dhasht. Tash shumë më ka ndodhur disa raste, edhe në telefon të ishin, njëna pi Palestinës, këna iken, këna ose, pa i pi Palestinës e kishë bot 300 e pare.
Transportin të inventora pas atje. Edhe vjen lyp, një 10 ditë në Gjilan, të resa njive, tani i për Gjilan shkën lyp në Prishtinë, edhe zakonisht rrinë pra ofër qendrave tregtare, ku ka njerëz që blenë më shumë, edhe shtiren pak aty, shtin 20 gjuna dhe ai 20, ai 50, ai 50, ai 30, edhe kjo është formë e lipjes haram. Për ta, kurse për neve, na do të me dhonë vetëm të fukarat që i identifikojmë na. Se këto ka që i identifikojmë fukarat në Afrikën, Somalia atje, ama nësë se kena qëtë ka mëstet. Në me mujtë me po që të fukarat e tunë, ku shko dikush në farë nevojët e të mëzdëshme, i një mujtë me lejnë Allah subhanahu wa ta'ala, si cili masalena në t'i lip fukarat e vetë, se që shtu ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për ta, unë them se nuk duhet me dhonë lipseve të na hiq këtu na hiq. Përveç atyre lipseve që identifikohen nga muslimanët se janë për në me fukara, atëre ndihmojnë për çështjet e domosdoshme, Allahu a'lam.